Panorama shikues të Klan Kosovës është ky edicion i lajmeve i orës 20. Në fillim do ju një me titull kryesor. Presidenti Hashim Thaçi e kryeministrin detyr Albin Kurti vazhduan edhe sot për plasjet në distancë, i pari e quan të dytin uzurpues pozite, ndërsa ky akuzon se flet pa fakte. Dy fëmijë të mitur të futur ilegalisht në Kosovë u readësuan në malin e zi ku ju kthyen nënës. Kjo u bë pas raportimit Klan Kosovës se si motre vllau trafikuan nga babai e gjyshi i tyre. Policët e rajonit Prizrenit mbetën të vetmin me orarin e zgjatur prej 12 orësh, ata duhet kompenzojnë mungesën e 100 kolegëve që u vet izoluan me dyshimin se janë të prekur me koronavirus. Shqipëria dhe Kosova po prezentohen si një destinacion turistik i përbashkët, kjo fal një video e promovuese të lansuar sot nga Ministria e Mjedisit dhe Turizmit në Shqipëri. Kompania private SpaceX është gati të realizojë fluturimin e parë në përgjithësi. Xhiron historike që shënon rikthimin e NASA-s në hapësirë do të bëjnë dy astronaut të veteran të kësaj agjencie. Alpsat mund të shikoni për vetëm 49.90 euro në vit, ku resiveri dhe kartela vin gratis. Vizitoni pikat e shitje zyrtare të Art Motion. U bën viktim e babait dhe gjyshit të cilët i trafikuan Kosovë. Por historia e trisht e dy fëmijëve nga mali i zi mori fund tani, kur ata ju rikthyen nënës në vendlindje, e kjo ndodhi 2 javë pas i raportoi Klan Kosova. Detajet e kësaj ngjarje do i mësojmë nga kronika e përgatitur nga kolega gazetare Rina Mujko. Ju kthyen nënës së tyre në malin e zi. Motër e vlla 12-9 vjeç u readësuan të martën vetëm pas raportimit të rastit të tyre nga Klan Kosova 2 javë më parë. Të dy ishin sjell ilegalisht në Kosovë nga babai e gjyshi më shumë se 5 vjet më parë, derisa këta të fundit ishin arratisur për vepra penale të tjera nga atje. Në ndërkohë, voglushja ishte martuar me mblesëri e djali ishte helmuar me substanca narkotike. 4 muaj kum ne thati ku më kanë martu me. Ai sa më shumë më jap kësaj farë sanë, çfarë ke ai më jap edhe mua. Nga dhjetori vitit të kaluar, fëmijët ishin rehabilituar nga autoritetet kosovare në strehimorën shtetërore kundër viktimave të trafikimit, ku u intervistuan nga Klani në një kronik për kushtet e strehimorës. E që doli të jetë informate e parë për ambasadën malazese. Po, keni plotësisht të drejtë, burimi i parë i informacionit për këta 2000 rom që kanë qenë në sendër që ju e përmendët, ka ardhur pikrisht nga Klan Kosova dhe ne jemi interesuar natyrisht për të parë më tej. Ambasadori Ferhat Dinosha konfirmoi se riadhësimi u bë fal bashkëpunimit të zyreve kundër trafikimit në Kosovë e Malë të Zi. Drejtoresha e strehimorës pati thënë se ky proces po vonohej nga autoritetet në Podgoricë. Realisht sipas informacioneve që i kemi marrë, ata pak hezitojnë për ta kryjë këtë obligim që e kanë si shtetas. Autoritetet tona i kanë marrë të gjitha masat dhe janë të përgatitur për transferimin e tyre në malin e zi. Por të martën kur u realizua kthimi, as Ministria Drejtësisë e as ajo e punëve të brendshme nuk thyen përgjigje pse nuk është njoftuar ambasada malazeze. Dinosha megjithatë tregoi mirëkuptim për ta. Ka qenë situatë pandemie, ka qenë situatë ngarkuar edhe me gjëra të tjera dhe këtu mund të ketë qenë shkaku i vonesës. Televizioni merr vesh nga burimet në prokurorisë ndaj 20-vjeçarit me cilin gjyshja e kishte martuar 12-vjeçarin është lëshuar letër rrështim ndërkombëtar. Ai ndodhet në arrati sikur edhe gjyshi të miturve. Ndërsa babai i tyre aktualisht është duke vuajtur dënimin në Kosovë pikërisht për trafikimin e fëmijëve. E drisa këtyre fëmijëve ju bëjmë mundur riadhësimi në vendlindje, ata që do të vinë në Kosovë nga vendet e tjera, e që mund dyshohen të jenë prekur me COVID-19, më nuk do të vendosen në qendrën e konvikteve e cila ka shërbyer si karantin, kjo pasi ajo shumë shpejt pritet që të kthehet studentëve. Që nga 18 marsi, ky vend u shëndrua në karantin.
Gjatë kësaj periudhe, në qendrën e studentëve në kryeqytet u izoluan më shumë se 1500 persona që erdhën nga vende të ndryshme të botës në kohë pandemie. Por me shumë gjasë, së shpejti më nuk do të ketë një funksion të tillë. Kjo pasi që në fund të kësaj jave, kjo qendër pritet t'i kthehet normalitetit, meq sipas Ministrisë së Shëndetësisë, tashmë janë krijuar kushtet përfitore mbi pandeminë. Nga 150 vjet që na kanë mbetë në karantinë këtu, ditën e fundit të qëndrimit për testim e kemi të premten. Parashikojmë që mbyllja karantinës do të ndodhë ose të premten në mbrëmje, domethënë nëse dalin rezultatet më errët ose të shtunën në mëngjes. Këtë konfirmoi edhe kryeministri në detyrë Albin Kurti gjatë vizitës që të martën i bëri qendrës së studentëve. I pari ekzekutivit aty tha se liberalizimi masave duhet të përcillet me vigjilencë të shtuar. Vet menaxheri karantinës tregon se çfarë do të ndodhë me gjithë ata persona që kthehen në Kosovë kur të mbyllet e qendra. Këto masa sigurisht do t'i paraqesin edhe Ministria e Shëndetësisë, të gjithë ata të cilët pas mbylljes karantinës do të shkojnë në vet izolim 14 ditësh. E para se vendi t'i kthehet studentëve, ashtu siç ka qenë, janë disa procedura. Përposhtë do ta dezinfektojmë, deratizojmë, dezinsektojmë. Këto hapësira do të pastrohen, do të nrohen gjithë inventari mbrendshëm, shtrojat e mbulojat. Sfishta bëri me dije se edhe gjitha gjërat që studentët nuk arritën t'i marrin brenda afatit kohor, me t'u liruar dhomat, do të kenë mundësi t'i tërheqin. Komisioni për Shëndetësi dhe Mirëqenje Sociale kanë njoftuar se pas një hetimi dhe monitorimi që kanë bërë, kanë shfaqur dyshime për keq përdorim nga Ministria e Shëndetësisë gjatë menaxhimit pandemisë COVID-19. Këtë ka bërë të ditur vetë kryetari e këtij komisioni, Albena Reshitaj, sipas së cilës deputetët dyshojnë në lidhje me disa kontratat paligjshme të Ministrisë së Shëndetësisë. Andaj sipas saj këtij dokumentacioni që posedojnë në takimin që u mbajt të martën, e ku erdhi i pranishëm edhe sekretari i Ministrisë së Shëndetësisë, Naim Bardisi, kanë kërkuar që të hedhet në votim e të ftohet prokuroria që të fillojë hetimet lidhur me dyshimet e shfaqura nga deputetët. Por votim nuk pati, nga se tre deputetët e vetëvendosjes, Labinot Demi Murtezi, Fiti Muka dhe Fiti Maziri, kanë shuar sallën. Reshitaj ka thënë se kuvendi ka vendosur që më datë 4 qershor të formojë një komision hetues parlamentar për menaxhimin e pandemisë. Vendimi i policisë Kosovës që të rikthehet orari 8 orësh nuk do të vlej edhe për Prizrenin, kjo pasi në këtë qytet do të vazhdohet puna e këtyre pjesëtarëve me 12 orë, pasi ka munges të tyre, me që 100 të tilë janë të vetë izoluar, si pasoj se dyshohen që kishin kontakt me 12 policët e rezultuar pozitiv me COVID-19. Më nuk do të bëjnë nga 4 orë punë më tepër në ditë. Nga e marta, policëve në pothuaj se gjithë vendit i u kthye 8 orëshi i zakonshëm. Në normalitet, nuk kthehet vetëm Prizreni, ku vazhdohet puna me 12 orë në ndërim. Arsye për këtë është mungesa e zyrtarëve të rendit në këtë komunë. 100 policë të këtij rajoni u detyruan të vetë izoluan për shkak se vetëm në një ditë 12 kolegë të tyre dolën pozitiv me koronavirus. Do të bëhen ritestime dhe pastaj në bazë të vlerësimeve dhe testeve që dalin zyrtarët do të kthehen punë dhe do të vazhdojnë detyrat. Momentin që kemi vlerësim se situata po shkon drejt normalitetit, do të bëjmë kërkesën dhe do të kalojmë edhe ne në orar 8 orësh sikur drejtori i tyre. Policët që duhet të vazhdojnë të punojnë nga 12 orë nuk u ankuan, pasi ata, sipas drejtorit të tyre, e kuptuan situatën e krijuar si pasojë e infektimeve me COVID-19. Ne jemi munduar që asnjëherë asnjë zyrtar policor 12 orë mos ta lejojmë të punojë në të njëjtin vend punës, do të thotë në aspektin operativ kemi bërë rotacion apo lëvizje. E Prizrenit erdhi ndihma edhe nga rajonet e tjera të vendit. Kemi kërku mbështetjen nga Prishtina, na u ka ofru mbështetja me rreth 100 zyrtar policor. Duke qenë se këta policë gjatë detyrës patën kontakte me qytetar, ka nisur edhe identifikimi i këtyre të fundit që mund të kenë qenë kontakte të mundshme. Shumë prej tyre do t'ju bëhet testi. E kjo gjë të martën u bë me familjarët e 12 të infektuarve. Do të flasim tani për rregullat që do të implementohen në përsallat e operacioneve. Në fakt, janë një sër masash që duhet respektuar si nga pacientët, po ashtu edhe nga shoqëruesit e tyre. Nuk dihet sa do të jetë vetëm një pacient apo më shumë në një dhomë.
por e qartë është se distanca duhet të përfillet. E kjo nuk është vetëm një rregull e vendosur për spitalet publike dhe private në Kosovë. Hapja e shërbimeve do të jetë graduale. Fillimisht do të ketë numër më të vogël pacientëve të spitalizuar, më vonë me vlerësimin epidemiologjik që do t'i bëhet situatës, dhe nëse shifrat janë të favorshme, atëherë sigurisht do të kthehen shërbimet ashtu siç kanë qenë. Rregulla do të ketë edhe për pacientët të cilët janë në listë pritjes për të operuar, e që këtë shërbim do të mund ta marrin që nga 1 qershori. Sikurse të sëmurit, ashtu dhe shoqëruesit e tyre duhet të bartin maska brenda hapësirës spitalore. Veç kësaj, të gjithë pacientëve që do t'ju vijë rradha për operacione, duhet të zbatojnë edhe një kusht shëndetësor. Se t'u kemi të bëjmë me operacione, pacientët do të rekomandohen që para prakisht, gjatë periudhës para operacionit të qëndrojnë për disa ditë, maksimalisht 2 javë në vetë izolim. Ndërkaq pacientët që do të kenë ndërhyrje invazive edhe mund të testohen për koronavirus, nëse veç mund të kenë ndonjë simptom. Por, si do të menaxhohen pacientët të cilët janë në listë pritjes që disa muaj nga klinikat më të afektuara të qendrës spitalore të vendit? Pas ndërprerjes së pandemisë, rastet të cilët kanë qenë në program, në bazë të rrjedhjes që ka qenë, të vazhdoj aty ku ka mbet programi, dhe të gjitha rastet e reja të evidentohen dhe të hynë rradhë për operacion. E në klinikën e urologjisë është menduar pak më ndryshe. Fillimisht do trajtohen rastet më të rënda. Terminet vlenë janë të evidentuara të gjitha në këtë listë në pritjes, por tani do të jetë filtrim, do të jetë një filtrim, realisht do të jetë një filtrim, se do të rastet cilat janë ma urgente, posa që rështë tumorët, veshkët të rëzikume. Kujtojmë që pas paraqitjes së dy rasteve të para me COVID-19, të gjitha intervenimet e planifikuara ishin prolonguar, derisa janë trajtuar vetëm rastet urgente. E për të ndihmuar Kosovën në luftën kundër pandemisë COVID-19, Japonia ka ndarë 700.000 dollar. Këtë ka bërë të ditur vet i ngarkuari me punë në ambasadën japoneze në Kosovë, Mitsunori Oksawara, sipas një njoftimi që ka dhënë Ministria e Shëndetësisë. Kjo bëhet ditur me një komunikat, më njëherë pas takimit që Ministri i Shëndetësisë Erben Vitia kishte me Ogasawaran. Ogasawara bëri ditur se Japonia siguron produkte mjekësore, sanitare, higjienike dhe mundësi për arsimimin e vazhdueshëm për fëmijët. Të flasim tani për një Kosovar i cili me humanitetin që kishte, ju doli në krah shumë nevojtarëve, madje edhe deri në Pakistanin e largët. Por Myshir Shabani e humbi betejën me koronavirusin, ndërkaq veprimet e tij kanë lënë mbresa gjithandej ku ndihmoi. I bëri me ujë pakistanezët. Por këto familje nuk mundën ta falënderojnë njeriun, emri i të cilit është i gdhendur pranë çezmës ku nga e diela nisën t'i mbushin kovët. Kosovari Myshir Shabani vdiq nga koronavirusi 18 ditë para se të shehte të përfunduar këtë projekt. Me profesion si berber, me dy lokale në Regensburg, humanizmin e tij po del se e mbajti të fshehur edhe nga vet familja. Ai ka bo shumë sene, ka bo që asë nasi familje nuk i kemi di, kur nuk nga ka treguhe. Bile, kur nga ka nëzhe edhe fotot, adit e invizimet, drejtë me thona imi me të shokumë. Gjesi i humanisti që bashkë me familje jeton të në Gjermani që nga mosha 24 vjeqare, i përloti të dashurit e ti, por edhe i gëzoj. Mu më ka do kësë këra më ka rinjohë dhe lave. Lingja ti mu i me thonë atë aspekt deri në 70% mu më ka letu e. Por kjo nuk është bamirësia e vetme që kjo 51 vjeqar kishte bërë sa ishte gjallë. A i kishte investuar edhe në vendin e ti të lindjes në gadish të Gjilanit disa herë. Mas pak e një 5-6 familje ja ka regullu edhe statusit e dokumentat i ka pru me vizë punë i ka pru të në Gjëmëri. Ka maru që eshme në katon, i ka regullu e vorët. Shabani vdish më 6 maj pas i kishte dal pozitiv me COVID-19, ndërko që kishte edhe sëmundje tjera për cilëse. Vetëm me vetëvendosjen pushtet mund të ndodhë liberalizimi i vizave si dhe proceset të hecin para, kështu po thonë antarët e këti subjekti politik, derisa po kundërshtohen nga partit tjera. Një debati t'il ndodhi sot edhe në Komisionin e Integrimeve. Janë 82 vota për mocionin. Me mocionin për shkarkimin e qeverisë, nuk u dëmtua veç ekzekutivi.
Një veprim i tillë i LDK-s me partnerët opozitar nga deputetët e vendosjes po konsiderohet si pengesë edhe të rrugës evropiane të Kosovës. Këtë gjë, Fitore Pacolli e tha edhe në mbledhjen e Komisionit për Integrime Evropiane. Vetëm me një qeveri të pakorruptuar, me një qeveri e cila nuk ka lidhje me krimin, mund të ecim drejt integrimit evropian, po ashtu edhe drejt liberalizimit vizave në këtë vend. Por nga PDK, thonë se procesi integrues është brom i të gjitha qeverive dhe se kjo aktualja nuk ka legitimitet për ta quar procesin tutje. Një qeveri e cila nuk ka një legitimitet, vështirë që do të mund të lëvizë dhe agendën integruese. Madje Diriu Kodra thotë se as nuk ka angazhim nga kjo qeveri rreth liberalizimit. Jo vetëm për shkak të pandemisë, por kemi pa shumë pak takime homologësh me përfaqësues të Bashkimit Evropian. Sipas vetëvendosjes, vetëm me ta në pushtet, proceset e rëndësishme për Kosovën mund të marrin jetë siç duhet. Neve na duhet një qeveri e dytë, qeveria Kurti 2, për me ndryshu percepcionin tek shtetet e Bashkimit Evropian. Me qeverinë e re, keni pa që ka pas ndryshime, sidomos në qasjen e Spanjës ndaj Kosovës. Në mbledhjen e së martës, Komisioni Parlamentar për Integrime diskutoi me konfidencialitet edhe mbi raportet e rasteve të shënjestruara nga Këshilli Gjyqësor e Prokurorial, që janë kushti BE-s për sistem të mirëfillt të drejtësisë. Presidenti i Republikës Kosovës Hashim Thaçi vazhdon që të ketë mos pajtime me dërguarin e Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak. Madje, i pari i shtetit kosovar ka thënë që dhe nuk do të marë pjesë në takime ku është edhe Slovaku. Llogari në Twitter Miroslav Lajçak e ka të mbushur me njoftime se ka kontaktuar kryesisht me telefon me një numër të madh liderësh institucional e politik në Prishtinë e Beograd. Por një telefonat të tillë, emisari Bashkimit Evropian për dialogun Serbi-Kosovë nuk e pati me presidentin kosovar Hashim Thaçi. Këtij të fundit diplomati slovak i pati dërguar vetëm letër më 8 prill ku mes tjerash i kërkon bashkëpunim në procesin e mbylljes së dialogimit. 49 ditë pas kësaj letre, Thaçi foli e tha se ai se ka ndërmend të merë pjesë në një proces dialogues që do të udhëhiqet nga Lajçak. Nuk e ka vullnetin që të participojnë në procesin e negociatave që udhëhiqet nga Lajçak. Thaçi është e madhe dhe kryeministri të Kurti pse komunikon me Slovakun. Nuk e di se çka kanë biseduar, dhe Solar kanë shkuar Kurti, Lajçak dhe Borrell. Zyrtarët evropian nga Bruxelles nuk i kthyen përgjigje klanit për këtë mungesë komunikimi me presidentin kosovar. Megjithatë, shefi i shtetit është gati të merë pjesë në samitin e Parisit që organizohet nga kancelarja Gjermanisë Angela Merkel e presidenti Francës Emmanuel Macron. Të dy që i kanë dhënë për kraja absolute Lajçakut për planin e tij që të vijë deri te ujdia finale ligjërisht obligative, i pati akuzuar në Berlin se nuk koordinohen me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për një studius të procesit të dialogut, hezitimi Thaçit karshi evropianëve dhe deklarimi se vetëm leadershipi amerikan sjell rezultatin e kërkuar është kredibil. Që nga marrveshja e Rambujes e del në shpallin e pavarësisë, do thotë çdo proces në dhe rreth Kosovës është dashur që të udhëhiqet dhe të shtyhet përpara me leadershipin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ndaj emrimit të Lajçak për emisar, Thaçi pati reaguar qysh para se ai të konfirmohej me arsyetimin se pati të rrethuar në momentin kur Kosova kërkonte antarësimin në UNESCO më 2017. Dhe një nga votat vendimtare që është premtu Kosovës, e që në fund e ka mbyllë telefonin dhe ka votu kundër, është Miroslav Lajçak. Me emrimin e Miroslav Lajçak si emisar për dialogun Kosovë-Serbi, Bashkimi Evropian e uli nivelin e ndërmjetësimit nga i përfaqësuesit të lartë, çfarë kishin Catherine Ashton e Federica Mogherini. Thaçi ka mos pajtime edhe me kryeministrin në detyrë Albin Kurti. Madje për këtë të fundit thotë se erdhi me yrysh për të rrëzuar nga posti i presidentit. Zhvillojmë në mënyrë që t'jemi sa më afër. Epitetin që ja vuri Rishtas nuk e ka ndërmend ja heq. Nuk mund të quaj ndryshe për pos uzurpator dhe të palit shumë, palit shperisht duke qëndruar në zyrë. I pari i shtetit Hashim Thaçi thot të ketë bazë për këtë akuzë që po i bën kryeministrit në detyrë Albin Kurtit dhe ministrave që kjo referohet si grop. Një njëri që ka bërë dy shkelje të rënda të kushtetutës, dhe i shkarkuar dhe i ndëshkuar nga 2/3 e kuvendit të Republikës së Kosovës dhe të tërë grupa ti të përballen me drejtësin për shkak të aktiviteteve kriminale dhe politike. Si për këtë, presidenti thot jeti bindur se rivali i ti politik erdi në krye të qeveris me një qëllim.
Ja, e ka arme i ryshin në shkarkimit presidentit, po unë pa të deklaruat në atë kose, a e ka përshku ma shpejt se presidentit. Kras shumë qështjeve për të cilat nuk pajtuat me krye qeveritarin, tha që ka mos pajtime dhe sa i përket organizimit të zgjedhjeve lokale në Podujev. I pari vendi që i kishte anulluar vet, thot se votimet nuk mund të mbahen pa një konsultim me partit politike e koordinim me ekspertët shëndetësor, ndërsa ja kujton Kurtit mungesën e kompetences në këtë rast. Nuk është e zyrë vendimarse për hapat e mjetutjeshme, qoftë zgjedhjeve apo të veprimeve të mjetutjeshme. Një ditë më herët, Kurti përmes një shkrimi në llogarinë e tij në Facebook vlerësoi se në Kosovë duhet të ketë zgjedhje edhe në kohë pandemie, jo veç në Podujev, por njëkohësisht edhe në nivel vendi. Por Kurti po thotë se i pari i shtetit po flet me dëshira dhe jo me fakte. Andaj edhe sot bëri thirrje tek gjykata kushtetuese që ta interpretoj kushtetutën, siç ka thënë ai, në përputhje me nenin 112. Albin Kurti është i bindur se kushtetuta e Kosovës tregon qartë se dekreti i presidentit Hashim Thaçi që mandaton Abdullahotin për kryeministër nuk duhet të vlej. Andaj dhe pret që vendimi i gjykatës kushtetuese që mund të dalë këtë javë do të jetë në favor të tij, nëse ky organ e kryen punën që i takon. Pres nga gjykata kushtetuese në përputhje me nenin 112 kushtetutës së Republikës Kosovës, që do të bëjë interpretim të kushtetutës e jo shkrim të saj. As presidenti, as kryeministri, as gjykata kushtetuese nuk mund ta shkruajnë kushtetutën. Ne duhet ta respektojmë dhe zbatojmë atë. Gjykata kushtetuese edhe ta interpretojë atë. Shefi në detyrë i qeverisë thot se veprimet e tij janë në kuadër të kompetencave që ka, ndërsa hedh poshtë akuzat e Thaçit, i cili e quajti uzurpator të zyrës së kryeministrit. Muam duket që dëshirat e tij i përshkruan si faktet mia. Unë jam kryeministër në detyrë dhe nuk bëhet fjalë këtu për kurfar përshkrimesh. Përplasjet deklarative mes Kurtit e Thaçit për kushtetutshmërinë e krijimit të një qeverie të re në krye me lidhjen demokratike të Kosovës pa lëvizjen vetëvendosjen atë, nuk kanë rreshtur që nga 30 prilli. Atë të ejnte, partia e parë dal nga zgjedhjet e 6-tetorit e dërzoi në kushtetuese dekretin e të parit të shtetit. Më pas, organi më i lartë juridik e pezulloi procesin për një muaj. E sot, kryetari i Qendrës e Lëvizjes Vetëvendosje në Podujev, Bajram Majeti, ka dorëzuar kërkesën dhe propozimet të përmbajtjen e zgjedhjeve në këtë komunë më datë 14 qershor. Sipas tij, pezullimi i zgjedhjeve komunale për kryetar komune është bërë më datën 14 mars nga presidenti për shkak të parandalimit për hapjes së koronavirusit, por tash ai tha se situata e krijuar në vend dhe posaçërisht në komunën e Podujevës krijon mundësinë e votimeve. Vetëvendosi vlerëson se janë krijuar kushtet dhe rrethanat për të mbajtur zgjedhjet. Kryeministri në detyrë Albin Kurti në ditën e dytë të fitër Bajramit mori goxha baklava me veten në punë. Kurti shërbeu me këtë lloj ëmbëlsire punonjësit në ndërtesën e qeverisë, këtë bëri të ditur zëdhënësi i ekzekutivit për parim kryeziu nëpërmjet një postimi në rrjetin social Facebook. Baklava nuk shpërndau, por presidenti i vendit Hashim Thaçi foli për rrimëkëmbjen ekonomike. Ai si mysafir në Odën ekonomike të Kosovës, bashkëbisedoi për këtë temë me kreun e saj Berat Rukiqin, por edhe me komunitetin e biznesit. Thaçi ka falendëruar këtë të fundit për kujdesin që kanë treguar për punëtorët gjatë kësaj kohe pandemie, që ishte kohë jo e lehtë për vendin, për institucionet dhe tërë shoqërinë. Ai tha se me rrimëkëmbjen ekonomike, sektorit privat duhet i kushtohet kujdesi veçantë, duke vazhduar të thotë se duhet vazhdohet edhe me implementimin e plotë të gjitha investimeve kapitale të cilat kanë qenë proces dhe natyrisht hapin e mundësive të tjera për investime që janë të domosdoshme edhe për vazhdimin e zhvillimit ekonomik, edhe për krijimin e vendeve të reja të punës, por edhe për rritjen e mirëqenies sociale të qytetarëve. I mandatuari i lidhjes demokratike të Kosovës për kryeministër Abdullah Hoti ka zhvilluar një video konferencë me shefin e misionit të fundit monetar ndërkombëtar për Kosovën Gabriel Di Bella, si dhe Stefani Ebel, përfaqëse e përhershme e FMN-s për Ballkanin Perëndimor. Përfaqësuesit e fondit monetar kanë sqaruar mënyrat e mbështetjes që FMN-ja do të ofrojë për Kosovën, përfshirë edhe gjithë rajonin. Në komunikatën e lidhjes demokratike të Kosovës shkruhet se Hoti dhe përfaqësuesit e FMN-s diskutuan për zhvillimet e fundit në vend, veçanërisht efektet e pandemisë
COVID-19 në ekonomi. Do të shkojmë tani në Shqipëri, atje ku Kosova e ka futur në programin e saj turistik. Një video e publikuar nga ministri i këtij dikasteri, Blendi Klosi, krahas qyteteve të këtij vendi, janë edhe bukuritë natyrore që ka Kosova. Një vend në këtë gjerim të bukurive shqiptare është edhe Prizreni. Video me atraksionet e Shqipërisë dhe Kosovës u publikua të martën nga ministri i Mjedisit dhe Turizmit shqiptar Blendi Klosi. Aty të dyja vendet prezentohen si një destinacion turistik i përbashkët për të gjithë të huajt që duan të dinë diçka më tepër për historinë, kulturën dhe vendet interesante të kësaj pjese të Ballkanit. Vendet tona nuk kanë industri të mëdha dhe nuk ka asnjë McDonald's. Është mallkem apo bekem? Gjesti po mirëpritet nga ekspertët e turizmit kosovar. Kjo është e mirë se ardhën, kjo po ndihmon turizmit Kosovës, çka duhet bëjmë ne? Ne duhet ta intensifikojmë institucionet tona, ne kemi shpreh gatishmërinë që t'ju ndihmojmë çfarë do ka nevojë institucionet. Sipas Bakihotit, Shqipëria në këtë mënyrë po i kthen të mirën kosovarëve. Turizmi në Shqipëri e kanë fillu kosovarët dhe kosovarët e kanë ngritë. Ky thot se shoqata që drejton po bashkëpunon me shoqatat si Motra në Shqipëri për promovimin e turizmit kombëtar. Është shumë lehtë të promovohet Kosova dhe vizitorët të vinë të vizitojnë Kosovën kur është e përfshirë në paketat ballkanike, se sa të promovohen vetëm si Kosovë. Në këtë pikë ky thot se është i pakënaqur me përkushtimin e institucioneve të Kosovës në zhvillimin e turizmit, pasi sipas tij Kosova ka shumë vende ku me investime jo shumë të mëdha mund të zhvillohet turizmi. E një nga vendet më të bukura që ka Kosova, Prevalla, u bë e bardhë pak para se zyrtarisht hymet në verë. Atje rabore kjo pëlqeu shumë pushuesve në veçanti fëmijëve. Prevallës ju kthye bardhësia edhe një herë, 5 ditë para se të nisë muaji i verës. Bora që ra natën në mes të hënës e së martës, befasoi pushuesit këtu. Taman është dhjetori ose janari atëherë, kur do të patjetët këtë bore, destina e duhur e borës. Tash, për qesh orë, është shumë e jashtëzakonshme me një mënyrë. Ndonë se e pashtëzakonshme për këtë periudhë të vitit, bora nuk i mërziti fëmijët. Kum votë pa bora. Edhe e kom dhut momentan, e du shumë borën. Bardhësia nuk zgjati shumë, pasi bora u shkrije për pakor, sa që dikush as nuk e pa. Unë jam që pak ma vonë, veç kër e parë, më thanë që ka rabor ma herët, për unë kërë qova ke shkri bora krejt. Herën në fundit që Prevalla regjistroi rreshje të tilla në fund të majit, ishte 30 vjet më parë. Unë e përse e moj mend 92 në këro, edhe tash. Mirë 92 ku morë, mi di që jam ditë për pjetë me kjerë. Edhe shitësit ambulant në këtë vend nuk është se kanë të lashe me borën e vonë, pasi beson që ajo vetëm sa i shton vizitorët e fshatit piktoresk. Për fund do të flasim për një udhëtim të rrallë që do të ndodhë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Atje, dy veteranë të NASA-s do të fluturojnë për SpaceX në stacionin hapsinor ndërkombëtar, do të qëndrojnë për 3 muaj. Ishin shok klase. Të dy astronaut, tashmë veterani, kanë dhënë vetes një mision të rëndësishëm historik. Që nga nesër Doug Hurley dhe Bob Benkeny do të udhëtojnë në orbit për të testuar një anije të re kozmike të kompanisë private SpaceX, që do të qëndrojë për 3 muaj në stacionin hapsinor ndërkombëtar. Një vizitë ngjashme njërin nga ta e pati në vitin 2011 dhe që atëherë Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk ishin kapacitete për të dërguar astronautët të vetë në hapësirë. 9 vjet më vonë, duke parë se ku jemi, ne jo vetëm që jemi duke u përgatitur për një fluturim të makinës së parë komerciale në stacionin hapsinor, por gjithashtu vijimi në programin Artemis dhe gëzimi që po sjell udhëtimi potencial për në hënë. Në vetëm disa vite, kur nuk do ta kishim menduar që pasi që kemi zbarkuar Atlantis në 2011, që 9 vite më vonë do të ishim këtu ku jemi sot. E për këtë udhëtim është i emocionuar, edhe shoku i tij Bob Benkeny. Është me të vërtet interesante për të menduar për rolin që do të kemi në histori, ndërsa po ecim përpara. Por mendoj, ne do të fokusohemi në rolin tonë në histori, pas të kemi arritur misionin në mënyrë të suksesshme.
Harley 53 vjeç dhe Benken 49 janë ekuipazhi i pari pilotëve të testit të NASA-s në dekada. E vetmja rrugë për në stacionin hapsinor për astronautët amerikan ka qenë raketa ruse e lëshuar nga Kazakistani. Ndryshe baza hapsinore ndërkombëtare shërben si laborator hulumtues në të cilin zhvillohen eksperimente shkencore në fushën e astrobiologjisë, astronomisë, meteorologjisë dhe fizikës. Sonde ndoqët. Dy fëmijë të mitur të futur ilegalisht në Kosovë u riadësua në malin e zi ku ju kthyen nënës. Kjo u bë pas raportimit Klan Kosovës se si motre vllau trafikuan nga babai e gjyshi i tyre. Policët e rajonit Prizrenit mbetën të vetmit me orarin e zgjatur prej 12 orësh, ata duhet kompenzojnë mungesën e 100 kolegëve që u vet izoluan me dyshimin se janë prekur me koronavirus. Në prag të vendimit të gjykatës kushtetuese, sonte në Rubikon do të përballen 5 përfaqësues të subjekteve politike. Të ftuar të Adriatik Elmendi do të jenë Artan Abrashi nga Vetëvendosja, Teuta Aziu nga Alianca për Armërinë e Kosovës, Sokola Liti nga LDK-ja, Kujtim Gashi nga PDK dhe Albulena Halimaj nga Nisma. Në fillim në orën 20:45 minuta. Natën e mirë.